Abrahami, ati juaj, ngazëllohej në shpresën që të shihte ditën time, e pa dhe u gëzua. Judenjtë pra i thanë, Ti ende nuk je 50 vjeç dhe e paske parë Abrahamin? Jezusi u tha atyre, Në të vërtetë, në të vërtetë, unë po ju them, para se të kishte lindur Abrahami, unë jam. Unë jam. Huu! Abrahami! Koha para 2000 vjetësh. Prandaj judenjtë u habitën, thotë, ça thua ti s'je akoma 50 vjeç? Ku e njeh ti Abrahamin? Që thua e ke parë? Ti s'je 50 vjeç akoma. Edhe Jezusi thotë para Abrahamit, unë jam. Kur Jezusi thotë unë jam, deklaron që ai është Zot. Ai është Perëndia. Në fillim ishte fjala, fjala ishte me Perëndinë, fjala u bë mish, erdhi mes nesh. Kush është kjo fjala? Jezusi, Zot. Para Abrahamit, unë jam. Perëndia jonë bën gjithmonë të pamundurën. Jezusi është Zot. Qofshi të bekuar miq të dashur.